Pra është marrë vendim nga Komuna e Prishtinës që të ndalohet qarkullimi për vetura për datën 1 maj në Gërmi. E Florën po e lidhëm edhe një herë dhe ajo i ka disa informacione të tjera sa i përket asaj se në cilat rrugë pra mund të kalohet në cilat në këtë rrugën që të qënë për Gërmi. Për ndryshe e dim nga e kaluara gjithmonë, kolona ka qenë gati deri te gjimnazia, deri te shkolla teknike këtu. Tu krejt poshtë për me shku në Gërmi, se vinë një veqë tëtarët e lagjeve ndryshme të Prishtinës, por edhe nga vendet tjera, shumë atë larta, për me u të bu në Gërmi. Po, Flor, qysh është... Qfar informacione tjera kemi shtes? Edhe informacione dhe po vrejt që ka qarkullim, apo është ende shumë herët, a? Ashtu si që thate dhe jo, Komuna e Prishtinës ka lëshuar një urdhëres që ndalon qarkullimin e makinave për në parkun e Gërmis, sot pra me 1 maj në ditën ndërkombëtare të punës. Si pas Komunës, pika përfundimtare për qarkullim, përveç banorëve të lagjeve normale, Sofalia, Tokbaqe dhe restoranteve Villat Gërmia, Freskia dhe Soma, do tjetë kryqëzimi i rrugëve njëtëtori, Nazim Gafuri dhe Ymer Lutfi Paçarizi, kryqëzimi rrugëve Nazim Gafuri, Gjavet Ahmeti dhe Dr. Lec Gradica dhe kryqëzimi rrugëve Shpëtim Robaj me atë të Sofalis në drejtim të pishinës dhe parkut Gërmia. Përjashtim nga kjo urdhres bëjnë trafiku urban, linja 4, policia Kosovës, KFOR, EULEX, hortikultura, pastrimi, automjetet emergjente. Derisa linja 5 e autobusve do qarkulloj si pas itinerari të regullt deri në Sofali. Këto janë edhe informacionet që ka lëshuar sigurisht Komuna e Prishtinës për ditën e sotme. Mirë shumë, po Flor, për ndryshe, dhe më thënë se po vrejnë, ato e që pa më dhe ma erët, ka qarkullim të, si më thënë, sporadik të veturave, ato janë, ata persona sigurisht pra përshkojnë në përshmit e tyne, apo jo, sepse e përmende në disa për lagjeve, ku edhe poblokohet qarkullimi, vetëm banorët e atyre lagjeve, atyre pjesve, mund të qarkullojnë dhe lejon të shkojnë në shpit e tyne dhe për me i kryu ato obligimet. Po për ndryshe, a ka njerës, autobusat po qarkullojnë ma shpesh se zakonisht, a ka njerës që përshkojnë drejt Gërmis? Po vret një qarkullim jo shumë i madh, po sigurisht disa janë me vetura, disa kanë dalër sigurisht ta shfridzojnë edhe këtë motën e mirë për të vrapuar. Këto në anën e djathtimin kemi edhe nga policia Kosovës që sigurisht kanë dalër për të mbajtur edhe regullin e këti informacione që shuar kësaj urdhërese në fakt të Komunës Prishtinës. Ja, disa vetura janë të parkuara mrapa te e Florë, nuk e di nëse ata e kanë shfryzuar rastin të vinë më herët. Apo, a ka ndonjë orë caktuar prej çfarë ore deri kur, këto te paralajmërimi nuk e kemi, por me siguri gjatë orëve në vazhdim do të kemi kështu informacion të saktë. Sigurisht veturat që kanë ardhur në orë më të hershme dhe thash e shfrytëzojmë për të vrapuar se kanë disa edhe ditët e tyre që e shfrytëzojmë parkun e Gërmis, orët e hershme, ajrin e mirë, gjelbrimin për të vrapuar dhe kur më mirë se sa sot që shumica prej tyre edhe e kanë ditë pushimi. Okej, mirë Flor, jesë për mujë me unda për e kësaj pamë, jesë për mujë me të përshëndet. Këtu pra kemi edhe policinë e Kosovës që sigurisht janë bërë gati që Kështë qenë ka në numër gëzhet të madha, po? I përmbohen edhe urdri të Komunës Prishtinës. Po sigurisht vendimi ka ju në fuqin nga ora 7 edhe po besoj deri mrami, nështë deri në 19, kur paka shumë edhe perën dhe në djeli. Falim dirit shumë, Flor. Mirë, Flor, ne do të rishimi sërish ma vona në pjesën e dytë të programit. Pa tjetër.